programin e... Roland Beku ka shpalosur programin me 5 pika për ringritjen e bujqësisë në Tiranë. Sipas kandidatit të PD për kryeqytetin, kundërshtari i tij Erjon Velia i ka lënë në arrest të plot fshatrat. Po kështu, mungojnë subvencionet në bujqësi, mungojnë investimet në kanalet vaditëse, në kanalet ujitëse. Në sektorin e ujitjes dhe të vaditjes, investimet e Bashkisë Tiranës janë gati zero. Është thjesht propaganda jo që bën Erjon Velia, duke shkuar në disa fshatra afër Tiranës që janë urbanizuar, sepse janë pranë Tiranës dhe janë zona fushore, vendos atje 20 orë në sfond, kur mbledh banorët e zonës, kryesisht administratën e bashkisë dhe të qendrave administrative, vendos aty edhe dy dengje me kasht, ulet mbi dengun e kasht dhe duke si djalë vend i thua tik fermeri jetës. Që nuk e ka fare idenë se ç'ndodh në fshatrat që i ka vetëm disa kilometra larg. Beko premtoi infrastrukturë në rrugë për çdo fshat, si dhe mbështetje financiare për fermerët. Për ndërtimin, ngritjen e qendrave polifunksionale dhe 5 tregjeve, që janë këto me njollë të kuqe në hart, 5 tregjeve ushqimore që do ndërtohen në hyrje të Tiranës. Në të gjitha akset kryesore që mundsojnë hyrje në Tiranë, në qytetin e Tiranës. Kemi hyrje nga Kamza, kemi Kasharin, kemi zonën e Vaqarit, kemi dhe zonën e Lundrës këtu në Sauk. Do të kemi dhe tre zona të lira ekonomike, që do të përfshi pikërisht gjithë kurorën e Tiranës. Këto zona do të jenë në Kashar, në Arban, do të jetë edhe zona prej Lundrës. Këto zona të lira ekonomike presupozohet... Me të në krye të bashkisë, fshatrat e Tiranës nuk do të jenë më të diskriminuar, pohoi Beko.